Ju do jeni prezent me votën tuaj sot, do të votoni? Po, do votojmë. I bëni thirrje të gjithë qytetarëve durrësak që të jenë prezent me votën e tyre sot? Por, të jam që të bëhen edhe ata pjesëmarrës të votimeve. Pa tjetër, që duhet t'ja bëjmë, të gjithë duhet votojnë se është për mirën e tyre. Edhe të vendosin atë që mendojnë. Çdo kush duhet të ushtrojë të drejtën e tij legjitime për të votuar. Pra çdo kush duhet të marrë pjesë. Do t'jillni votën tuaj sot? Po. Po, po, për aty jemi nis. A i bëni thirrje të gjithë qytetarëve durrësak që të jenë prezente me votën e tyre sot? Po, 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 po. Ju kemi bërë. Edhe do bëjmë prap. Të vinë të votojnë sa më shpejt. Është drejta jonë, është detyra jonë. Patjetër që duhet janë. A mendoni që qytetarët durrësak duhet të jenë prezente sot me votën e tyre? Po, patjetër. Në qoftë se duan demokracinë, të jenë me votën. E aty të tregojnë se sa janë. Durrësakët janë të urtë, të mençur, të kulturuar, të gjithave të mira. Dhe të rojë demokracia, të fitoj kusht jetë me i Zoti. A mendoni që qytetarët durrësak duhet jenë prezente sot me votën e tyre? Po, patjetër. Të shi, kemi një farë shprese, më në rrumë, më bodi, që kanë, se ditë shi, së nuk bodi, falë, s'ka gjonë të rezi, që falë. Po, i bëjë thiri, gjithë votojnë, edhe të mojnë, a i që është, a i, të shi, premtime japin, gjithë në faktë. Po kujti unë kjo goce që do vitë është i më duket se ku më duket i qikë ma në nëshë. Ne jemi plaka se kur besojmë i qikë. Po më duket i qikë ma në nëshë, edhe është femën, gru. Mi gjithë është gru.